ka përfunduar plotësisht procesi i legalizimit për ato banesa që i plotësojnë kriteret e aktit kualifikimit. Ndërsa normalisht për ato që janë buzë lumi dërzen, kanë një procedurë tjetër, ashtu siç tha dhe kryeministri që mund të ndërhyjë për të gjetur një zgjidhje tjetër. Besoj që për momentin në proces legalizimi ato nuk kualifikohen. Besoj që mund të jenë rreth 150 deri në 200 objekte.